Mysli Murrizi. Jo, patëm i farë debati për gardhën, një nga keni fa gardhën për para. Nuk pa debate se s'kemi me këtë debatojmë aty, teknicien të të shprehen për qaj pytëm dje, par dje. Ekspertët thanë që edhe nëse në datë 30 votohen ndryshimet kushtetuese, nuk preket as gjan nga marveshja e famshme e një qeshorit. Kështu që, po një qeshori është ditë feste. Kështu që nuk shof në gjë pse nuk vim për të adresuar çfarë kanë që të na mushin ne edhe në pjesës tjetër të opozitës në parlament, mos e mbështesin veçanën e tyre. Dhe di ku. E vetëm një anism ligjore që ka deformuar demokracinë në Shqipëri, jo sistemi zgjedhor, më shumë se sa sistemi zgjedhor, është 21 prilli 2008-ës. Që shqiptarëve ju është mohuar e drejta e zgjedhur me votë sipas nenit 1.2 të kushtetutës. Shqiptarët prej tre parzgjedhjesh janë kthyer thjesht në votues, jo zgjedhës. Kështu që çdo sistem tjetër përveç atij sistemi që është sot fuqi prej tre parzgjedhjesh e rregullon edhe demokracinë, edhe bën funksionale votën dhe perfeksionon aq sa mundet sistemin zgjedhor në Shqipëri. Zoti Murrizi, nëse e kuptova drejt, në këtë orë të mbetur deri në votimin e nesërm, grupi juaj parlamentar mund të ndryshojë mendje për sa jam dota... parlamentar për marrëveshjen e 1 qeshorit e shprehur me firmë dje që nuk e voton, por do të ndryshojmë mendje nëse do të na mushin mendjen për ndryshimet në kodin zgjedhor, në kodin penal, në kodin e procedurës penale. Shitblerja e votës nuk frenohet në kod zgjedhor. Marrja e kartave nuk frenohet në kod zgjedhor. Pra duhet një serë ndërhyrjesh për të implementuar edhe ndryshimet kushtetuese, nëse do të votohen në 30 korrik, hajde të bisedojmë që një menje ne, dy ata, një këta tjerë, se vlezër e në bashkë. Mos i shifni si serioze komunikimet me e-mail, e po ti vëzhgoni sa do pak, gjithë darkëve i keni bashkë, edhe morare gjumit i ndanë. Mirë pafshë.